Në konferencën e kryetarëve të partisë në Kuvend, mazhoranca i ka thënë jo një tjetër kërkese të opozitës për të zhvilluar një mocion me debat mbi mungesën e caktimit të minimumit jetik. Mazhoranca socialiste në Kuvend vijon me projektin për asgjësimin e parlamentarizmit dhe asgjësimin e çdo mekanizmi kontrolli që parashikon rregullorja e Kuvendit. Qytetarët kanë parë se gjatë këtyre ditëve ka ardhur në Kuvend për shqyrtim projektbuxheti për vitin 2026 dhe para 3 ditësh edhe paketa fiskale apo ligjet financiare që shoqërojnë miratimin e projektbuxhetit. Qartësisht në këtë projektbuxhet cënohen të drejtat kushtetuese të qytetarëve për caktimin me ligj të minimumit jetik. Sipas kryetarit të grupit Partisë Socialiste, Taulant Balla, kjo kërkesë nuk është motivuar nga dëshira për një debat konstruktiv, por përbën një situatë atipike në historinë 35 vjeçare të Kuvendit. Kur vjen dhe kërkon dua një mocion me debat për minimumin jetik, ndërkohë që ke duke diskutuar buxhetin, ndërkohë që e di fare mirë që ky është buxheti më i madh në histori, në konferencë kryetarëve thash jemi dakord për çdo lloj instrumenti apo mocioni me debat dhe në 2 ditët e dhëna për diskutim për buxhetin të jetë pjesë e debatit edhe kjo çështje. Këto nuk janë kërkesa që duan t'i shqyrtojnë në Kuvend, as seancë, as konferencë kryetarëve, as këto janë rendi i ditës i foltores që do vendoset në bulevard. Këta duan që duke shkuar me kërkesat e Kuvendi të bëjnë dhe rendin e ditës. Opozita nga ana e saj vazhdon të kërkojë debat për caktimin ligjor të minimumit jetik, duke argumentuar se kjo është një e drejtë kushtetuese që duhet të përdoret nga qytetarët.